mirë se keni ardhur në të konferencë për shtyp të panjerit të kontarës të vajzave Amir Grima dhe kapitenës të ekipit Meki Doçi. Kontarja e vajzave po mbyll përgatitjet për para ndeshjes me Norvegjinë për raundin e parë të play-offit për kualifikueset Europiane Euro 2025 që do zhvillohet në Zvicër dhe trajneri kapitenja do të përgjigjen pyetjeve të medias duke filluar tani. Profesor, rreth 5 ditë gromëdhënë në Shkodër, sa e ardhi, si është atmosfera, gjendja e skuadrës, se të kanë ngjeshë kaq të rëndësishme. Po normalisht çdo grumbullim është pozitiv për grupin e vajzave. E mund të punojmë edhe të bëhemi gati për këtë ndeshje të rëndësishme. Profesor, do të jetë vështirë kjo ndeshje të kaluar? Po normalisht që është e vështirë. Normalisht që është vështirë. Norvegjia, ashtu siç e kam thënë herë të tjera, është skuadër e fortë për çdo ekip të Evropës, jo vetëm për ne si Shqipëri. Megjithatë, ne do bëjmë përpjekjet tona, do të japim maksimumin tonë dhe do të thotë që do të bëjmë një paraqitje dinjitose. Në çfarë është parë ka dhe mungesa titullarë për këtë ndeshje? Ka mungesa? Ka, është vërtet që ka mungesa, por unë jam shumë besim plot te grupi vajzave që kam dhe besoj që ata do justifikojnë maksimalisht mirë besimin tonë. Është shumë përcaktuesi ndeshja nesër për politikë? Normalisht ndeshjet në këtë sistem që janë të rëndësishme. Ne, për ne normalisht është një nivel shumë i lartë ku po luajmë. Dhe ka rëndësinë vetë, shumë e rëndësishme, sepse fillimi i marr është pjesë e vazhdimit të punës. Profesor, duke qenë se këtë ndeshje duhet në Shkodër, keni një thirrje për tifozërinë shkodrane? Unë edhe një intervistë që jam shpreh, besoj që tifozërinë shkodrane ne nuk do ta shkëndijmë dhe jam i binur që ata duhet na ndjekin, ashtu siç na kanë ndjekur gjithmonë, edhe ndeshjet tjera që kemi bërë në Shkodër, kemi pasur në qytetin e tyre dhe gjithmonë është një suport shumë i mirë për ne dhe është një motivim mjaft i madh plus në për atyre në Shkodër. Vajzat e pasdisë zakonisht përbëjnë bazën profesorët e kombëtarës, në këtë radhë në logjistikë është një përdorueshëm. Sa plus, sa avantazh ka kombëtarja me vajzat shkodrane kampione të Shqipërisë? Po normalisht ekipi kampion është edhe baza e ekipit kombëtar. Ne gjithmonë vaznia ka qenë bazë për ne, ka qenë pjesa kryesore e ekipit tonë kombëtar. Edhe kemi disa mungesa të vajzave që luajnë te vaznia. Gjithsesi vaznia me vaznia dhe normal që është pjesë kryesore edhe të kombëtarit edhe të futbollit shqiptar. Por ha ka pasur edhe turni i treja, ka vajzat debutuese që vinë për herë të parë. Janë ambientuar me skuadrën? Po, janë futur me grupin, besoj që edhe nesër do i shohim vajzat që kanë talent dhe që kanë një perspektivë mjaft mirë dhe është për mua është kënaqësi që i kam grup dhe për futbollin shqiptar të vajzave është pozitive shumë që këto janë pjesë e jona. Përfitoni nesër profesor. Unë nuk e di të ketë një trajner që hyn me hum. Faleminderit. Unë pesë që tjetë një ndeshje e luftume, ku do t'i përgjigjemi normalisht me maksimumin tonë ekipit në Norvegjisë dhe ka që pesë që tjetë një ndeshje e shumë e luftume. We expect to be a well fought match and we will respond very well to the, we hope to respond very well to the Norwegian team. Finally, the Norwegian team said that they expect Albania to make it difficult for them here tomorrow, for example, by not watering the pitch so much that it will be a bit dry. What do you think of that? Ekipi norvegjez tha që Shqipëria do ta bëjë pak më të vështirë punën për ekipin norvegjez, duke qenë si për shembull një prej elemente duke mos u gjitur fushën. Çfarë mendoni për këtë gjë? Unë nuk e mendoj kështu. Unë mendoj që ekipi shqiptar do t'ja bëjnë vështirë punën duke luajtur futboll, jo duke u marrë me pjesë tjera që janë pjesë të futbollit. Kështu që detyra jonë është për të luajtur futboll, për t'ja vështirësuar dhe për të ndihmuar veten për të bërë më të mirë, jo për kjo pjesë e borit që është pjesa jonë afara. I don't think this is how Albania. Nuk e kena bënë herë me dikënat, nuk kena ne nuk i kena arritur suksesin tonë në këtë mënyrë. Kena luajtur suksesin e kena mbritur gjithmonë fushë.
we were never successful doing this kind of things, and I don't think that Albania will respond to the Norwegian team like this, but we will respond on the pitch by playing football and giving our best and trying to have a good result. Any other question? Thank you. Po presim emocion, duke pas parasysh që dhe jemi kualifikuar dhe kemi dal nga grupi, kështu që për ne ishte një arritje, sepse dita ditës po rritemi si ekip kombëtar dhe kjo është që shumë e rëndësishme. Patjetër që dim se çfarë ekipi kemi përballë. Ne jemi përballur edhe herë të tjera me Norvegjinë dhe dim shumë mirë se çfarë cilësi është ka brenda dhe çfarë lojtarë është ka brenda, por kemi besim edhe me sakrificë, me dëshirë do japim gjithçka në fushë dhe japim më të mirën. Realisht do të jetë një ndeshje e vështirë, sepse ekipi përballë që kemi është një ekip shumë i fortë, por dëshira ime për të shënuar nuk ka për të munguar asnjëherë, por dëshira ime më e madhe është që të jap më të mirën për ekipin, duke qenë se udhëheq dhe ekipin në fushën e lojës, edhe besoj që vajzat kanë dhënë më të mirën, janë motivuar maksimalisht, dhe pse jo kundër ekipeve më të mira, sepse gjithë secila prej tyre ka çfarë jep dhe ka çfarë mëson për ekipeve më të mira. Kështu që besoj që edhe vajzat e presin me emocion këtë ndeshje, po ashtu edhe për dhënë më të mirën në fushë, sepse ndaj këtyre ekipeve mund të tregojnë veten gjithë secila. Do të jetë vështirë për ta kaluar në Norvegjin? Patjetër që po, unë e thashë më përpara, është ekip me cilësi brenda, por do të di edhe këtë sepse ne jemi një ekip që jemi rritje dita ditës, ne besojmë në veti dhe duke pas parasysh dhe cilësitë e vajzave si dhe prurjet e reja që kanë ardhur në ekip, besoj se edhe vajzat e reja kanë besim veten e tyre, edhe mendoj se duke e mbështetur njëra tjetrën në fushën e lojës, duke dhënë maksimumin edhe më të mirën, duke luajtur grup dhe të bashkuara, besoj se do të japim më të mirën në fushë për një rezultat pozitiv. Ta ndihmon me Gjidoçin apo kur të gjetën të vllaznisë Lulja në stadiumin Doroborici. Jam vendim që ju ka qenë edhe në shumë ndeshje kombëtare dhe sidomos në kombëtare. Fusha Lërëbëriqit është një fushë që ka 13 vite që luaj këtu, kështu që për mua është një fushë që njoh mjaft mirë. Besoj se Shkodra e ka mirë prit gjithmonë mirë futbollin dhe jam shumë e sigurt që duhet t'jap dhe një mesazh sot gjithë tifozave, sepse gjithmonë janë të gatshëm për na mbështet në shkallët e këtij stadiumi dhe do doja dhe t'ju thoja që t'i nesër pranishëm stadium, sepse realisht kemi nevojë për mbështetjen e tyre. Luajmë një kundërshtar që realisht është shumë i vështirë, por jo i pamundur asgjë, sepse futbolli ka treguar që asgjë nuk është e pamundur. I keni shënuar Real në Madrid, kërkoni një gol të tillë nesër në Norvegji. Por në futboll nuk thotë asnjëherë jo, besimi është gjithmonë për të shënuar, punoj gjithmonë për të shënuar, por e rëndësishme është që të luaj sa më shumë për ekipin, e rëndësishme është të shprehet mirë ekipi në fushë, të luajmë fort, tregojmë atë luftën që gjithë secila vajzë ka dëshirë të japë dhe tregoj cilësitë e saj. Edhe besoj se si ekip kombëtar që jemi çdo ditë vazhdimsi çdo vit në rritje. Besoj se do t'rregojmë, sepse ekipi jon ka karakter, dhe besoj që nesër do ta t'rregojmë fushën e lojës. Faleminderit për pyetjet. Faleminderit për pyetjet. Kontarja e vajzave do të mbyllë sot përgatitjet me servitën ndërtarë, si do të hapë për media të përgjithshme në minutat e para. Ndërkohë ju rikujtojmë që ndeshja luhet nesër në stadium Lërëbëriqi në orën 4 mbasdite dhe ftojmë të gjithë tifozët që kanë pjesë të stadiumit hyrë jashtë falas, të mbështesim vajzat në ndeshjen. Falenderoj, falenderojmë ditën e mbarë.